Që gjatë gjithë kësaj periudhe në komisionet parlamentare po diskutohen një sër projektligjesh shumë të rëndësishme të Ministrisë së Financave, siç është rasti I projektligjit për TVSH-n. Do diskutojmë për këtë sot kam të ftuar në studion e Ora News Olti Rrumbullakun, pedagog dhe ekspert ekonomia. Përshëndetje dhe mirëseardhje. Për ta nisur me raportin më të fundit të Fondit Monetar Ndërkombëtar, duke qenë se është edhe zhvillimi më I fundit që vjen nga ekonomia, aty ku konstatohet në fakt se rruga e reformave nisur nga qeveria dhe në kuadër të borxhit të huasë të dhënë nga Fondi Monetar është në një rrugë të duhur në kuadër të reformave. Si e vlerëson këtë raport? Tashmë duhet të kemi parasysh që në muajin nëntor dhe dhjetor kur marrveshja me FMN-n u gatua, nëse mund të quajmë, Premisat kryesore ishin pesimiste, përpasoj edhe ndryshimet ligjore ishin të shumta në lidhje me aspektet fiskale. Qasja gjatë këtyre muajve deri diku ka ndryshuar, nga pesimiste kanë kaluar në le të themi neutrale ose normale, kështu që edhe raporti I FMN-s reflekton këtë ndryshim nga një situatë pesimiste në një situatë më të stabilizuar dhe kuptohet kryesisht rezultatet fiskale. I japin një liri më të madhe qeverisë në vazhdim që të orientojë më mirë shpenzimet, por sidomos të jetë pak më e lirshme për operuar me borxhin, po ashtu edhe me shpenzimet publike. Ndërkohë që theksohet se një nga zhvillimet pozitive është reforma e pensioneve, në fakt nga Banka Botërore dhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar është vendosur se reforma në pensione dhe në sistemin e energjisë do të jenë edhe dy sfidat më të mëdha që do të ketë përballë Shqipëria, dhe në anën tjetër ka një lloj konsolidimi fiskal referuar të ardhurave, nga tatimet dhe nga doganat në muajt e parë të këtij viti. Po, reforma e pensioneve është shumë afatgjatë. Shumë, kur themi shumë 30 apo 40 vjeçare, pra ndryshimet që vendosen tani mund të japin efektin e parë pas 10 vjetësh dhe pastaj pas më shumë, pas 20 apo 30 vjetësh. Po kuptohet, duhet guxim në këtë rast për të bërë një reformë pensionesh. Reforma nuk prek në mënyrë graduale ato që kanë ndodhur deri tani, por ndryshon mënyrën thelbësore atë që vjen nga ky moment e tutje. Pra të gjithë ato që kontribuojnë, që mund të jenë 50 vjeç, mund të jenë 40, mund të jetë 33 sapo dalin punë, to të futen në një strukturë të re të interpretimit kontributeve tyre dhe të përfitimeve që do marrin në pensione. Kuptohet, ka disa që përfitojnë nga kjo, ka disa që nuk do kenë të njëjtat përfitime. Kjo është një reformë që duhet ndërmerrë në mënyrë që të mos dëmtohet dhe dërmohet buxheti, momentalisht po dërmohet buxheti nga fondi I pensione. E qartë, tek pjesa e konsolidimit fiskal të ardhurat që vijnë nga dogana dhe tatimet? Tani, për herë të parë ne kemi një rezultat afërsisht rreth për 6 mujor inflas rreth 1.7 miliard dollar. Vitet e shkuar për 4 vjet afërsisht ka qenë rreth 1.5 miliard dollar. Nuk është e thënë që para 2 vjetësh apo para 3 vjetësh nuk parashikohej, parashikimet ishin thuajse identike, pra parashikohej 1.7, por mbledheshin 1.5. Dhe duke u mbledhur 200 milion dollar më pak, kuptohet qeveria e atëshme futet në një rreth ciklik të shkurtimit të shpenzimeve vazhdimisht duke rritur borxhin publik dhe kjo situatë u bë kronike, u bë vazhdueshme. Në këtë rast është arritur, ne e quajmë plani, por është arritur objektivi, mund të themi që përgjithsisht unë e konsideroj një objektiv normal, nuk është një objektiv po është folur në fakt optimist. Për tejkalim të planit. Është një tejkalim, besoj duhet jetë një tejkalim, shifrat zyrtare akoma nuk kanë dalë ka shifra para prake, mund tjetë një tejkalim, le të themi rreth 20 apo 30 milion dollar, maksimumi mund tjetë rreth 40 milion, por ne po flasim se sa është marë më shumë se vjetë, pra më shumë se vjetë është marë mbi 20 miliard blek, ose 220 apo 30 milion dollar, që I jep më shumë të ardhurave qeverisë të plotësoj ato shpenzime publike të cilët vitet e shkuara duhet merrej borxh. Deri tani nuk është marrë shumë borxh, pavarësisht se qeveria ka bërë shumë shpenzime, ka bërë dhe shpenzime të vjetra, pra pagesa të punëve të pakryera, rimbursime, po, dhe forma të tjera të pagesave buxhetore, pa patur nevojë për dalë në mënyrë të rëndësishme në borxh të ri. Për të folur pak edhe për projektligjet e propozuara nga Ministria e Financave që po diskutohen aktualisht komisionet parlamentare, ndërto më I rëndësishmi është ai për TVSH-n. Si e ke parë, e zgjidh çështjen, ç'a problemesh mund të lindin? Ka pas disa zhvillime, ligji I TVSH-s është krejt I ri, I ri dhe I harmonizuar në
direktivat e bashkimit evropian, shumë modern, është ligj që është bërë në 2012 në fakt, nga ekspert francez dhe ndoshta britanik, dhe ka kaluar për një vit e gjysmë më parë në diskutime, ju hoqën disa pjesë, tani qeveria i ka rivën ato pjesë që lanë ekspertët e huaj, pra pak a shumë është një situatë, unë personisht, me qenë se pak a shumë e njohë si fush, është në një situatë shumë të mirë, ligji momentalisht, dhe shpresojmë që të kalojë dhe parlamentin i pa ndryshuar dhe i pa modifikuar nga grupet e interesit, të cilat kanë kryesisht në këto raste synim të kryejnë ca hapësira për të ndoshta për të shmangur. Po çfarë janë ato pjesët që mund të ngjallin debat më shumë edhe mund? Po ka kur themi harmonizim me sistemin evropian, ne nuk është se ne do futemi në Bashkimin Evropian më njëherë, por kuptohet të gjithë vendet e Bashkimit Evropian kanë një TVSH të harmonizuar që do të thotë, e zëm, barnat janë kudo të përjashtuara, ilaçet barnat. Mm-hmm. Ne i kishim me 10 dhe tani u përjashtuan. Do të thotë që supozojmë sigurimet, siguracionet e makinave janë kudo të përjashtuar. Disa grupe tjera mallra janë të tatushme. Le të themi këto favorët që janë dhënë drejt tani sektoreve hidrokarbure, pra disa përjashtime, disa aspekte tjera nuk janë në vende të tjera dhe do hiqen dhe në Shqipëri. E zëm ndikon pak edhe fushën tuaj mediat, reklamat e mediave nuk janë askund përjashtuara, do vjen të tatushme edhe në Shqipëri. Dhe disa aspekte tjera. Këto janë aspektin e grupeve të mallrave dhe shërbimeve, kurse ndryshimet në fakt që nuk duken shumë, publiku e ka pak vështirë ti perceptoj janë ato ndryshime të cilat e bën shumë të vështirë mashtrimin ndatimor. Pra, nëse deri tani ishte bërë një mashtrim ndatimor në shkallë gjer, janë çuar në prokurori rreth 70 raste nga Ministria e Financave. Ndryshimet aktuale e bëjnë shumë të lehtë për ministrin, për tatimet, për kryesisht për deri në skemat e evazionit. Që jo vetëm ti kapin, po ti çojnë efektet mbrapa, pra të ministria dhe tatimet të mbledhin parat të cilat fshihen nga skemat. Momentalisht e kanë shumë vështirë të mbledhin. Pra mund të zbulojnë skemat, mund të krijojnë ndonjë hapësirë për të mbledhur diçka, por nuk e rikuperojnë dot situatë. Pra thjesht kapet si shkelje penale, mund të futen në burg disa persona, por shteti humb. Dëmi nuk kthehet mbrapa. Dëmi është shumë e vështirë. Mund të kthehet një pjesë, por shumë e vështirë të rikuperohet i tërë. Ndërsa me këto ndryshime për shembull, është shumë e mundshme për administratën që të frenojë shpejt, po edhe ta rikuperoj dëmën. Po tek pjesa e makinerive dhe pajisjeve që u diskutua një rikthim në skemën e TVSH-s dhe pastaj u tërhoi shprap mbrapsh Ministria e Financave. Unë mund t'ja vetëm dy shifra shumë të thjeshta. Ligji aktual është 23 faqe. Ligji i ri është 75 faqe. Domethënë ne do themi si ka mundësi tani 3-4 fish më shumë. Janë të gjitha të definuara, të përcaktuara, të përkufizuara shumë më qartë. Dhe nuk lihet shumë hapësirë për interpretim. Pra në qofë se më parë, ato drejtorit e kontrolët apo inspektorët kishin një shkallë mundshme interpretimi ku ato vendosnin me gjasë edhe vetë, tani më përcaktohen në ligjë të gjitha gufizimet si pas standardeve dhe kuptohet kë lihet shumë pak hapësirë për interpretime të diskutushme. Kështu që edhe kompanitë e huaj që vinë Shqipëri e kanë më të letë për të le të themi, operuar me i ligj që është i ngjashëm me vendet e tjera. Pasaj për pjesët e tjera, si që thatë ju për makinerit, për disa aspekte, për shumë për fermerët. Edhe për bujstin, që futet 20%, po, nga 6% po, shkon në 20% pjesë e rimbursimit. Pra, janë harmonizime, cilat kanë pasur si qëllim, thash gjithmonë, të kemi një ligj të gatshëm, në mënyrë që ndoshta kur fillojnë negociatat, mos krijohet shumë diskutim në disa aspekte, po të kalohet në shpejt disa aspekte tjera. Pra, disa ligje bazë, siç është ligji i TVSH-s, të jenë le të themi të mbyllura, pra, të jenë super ekselente, nëse mund të quhem kështu, nëse nuk do preket, dhe të jetë një lloj detyre e kryer para kohë. Për ato hapat mundshëm të negociatave që mund të ketë Shqipëria. Për të folur e qartë, për të folur edhe për ligje, për projekt ligje të tjera të cilat janë në diskutim, një debat shumë i madh është ai për taksat, gjithnjë ka qenë, kanë ndryshime për sa i përket biznesit vogël dhe duket se do preket në këtë pjesë biznesi i vogël do të ketë një lloj rritje të taksave, të paktën në projekt ligjin diskutimet për taksat kombëtare. Në fakt ka ishin shumë diskutime, disa rreth dy taksa të reja në fakt ishin të propozuara, unë interesova për ministrisë, janë propozuar në fakt nga Ministria e Shëndetësisë.
në lidhje me taksat që kanë. Ajo është çështja për krimin e qendrave, qendrës emergjencave që nuk u miratua, po nuk u miratua e celularëve, e telefonave. Dhe disa ndryshime të tjera, në fakt më shumë janë procedurale, pra procedurat tatimore që kanë bënë me një lloj integrimit më të mirë të sisteme informatike të njoftimet e subjekte. Pra subjektet kanë deklarimet e tyre online, kanë llogaritë e tyre online, dhe normalisht kur administrata tatimore merr një vendim, me këto ndryshime të reja duhet t'i njoftojë në mënyrë edhe automatike. Zëmutemi llogaritë e tyre me emailet dhe me informacionet që u jepet, por me qënë se nuk ishte baza ligjore, u përfshin bazën ligjore. Pastaj ka dhe disa ndryshime të tjera, por janë më shumë për mua, janë më shumë ndryshime plotësuese se sa thjesht ndryshime të rëndësishme të tyre aspekte ligjore. Qoftë procedurat, qoftë disa llogaritë të tatimit mbi fitimin dhe tatimit mbi fitimin dhe biznesit vogël dhe disa tatime për taksat kombëtare. E të pyeta për këto pjesën e bizneseve të vogla me xhiro nga 2 milion deri në 8 milion. Te kjo kategori duket se do të ketë një lloj rritje të dyshemes për të paguar. Po, tani duhet të kemi parasysh që biznesi vogël për fat për mua, për fat keq krijon një lloj dis niveli shumë të madh detyrimeve tatimore, duke qenë se pak në ato që janë biznes vogël e kuptojmë, por ato që quhen biznes vogël në fakt janë një pjesë janë në TVSH, ato që janë mbi 5 milion, dhe një pjesë tjetër janë jo në TVSH, nga 2 milion deri në 5 milion. Pavarësisht se ne i quajmë gjithë bizneset vogla, trajtimi fiskal i tyre është i ndryshëm. Ato që janë në TVSH kanë detyrim mujor të TVSH-s, që do thotë deklarim mujor, mbledhje faturash, blerje, shitje, pra është shumë e komplikuar, duhet të kemi patjetër konsulencë, sepse nuk është e vështirë ta bëjnë vetë, ndërsa në pjesa tjetër është shumë e favorizuar, sepse TVSH është tatimi kryesor dhe momentin që quhesh biznes i vogël, disa e paguajn, disa nuk e paguajn, krijon një aspekt të tillë të kundërshtimit. Plus kemi ato që kishin xhiro nën 2 milion lek, cilën ishte rritur detyrimi tatimor, ato që ishin mbi 2 milion lek për tatimin mbi biznesin vogël ishte stabilizuar le të themi detyrim tatimor, pra ishte krijuar një lloj disbalance e detyrim. Disa paguanin më shumë, disa paguanin më pak dhe krijoi një lloj trajtimi i pa un personalisht mund ta quaj pak i pa drejtë që i bënte si orientim për shumë bizneset që qëndronin në një le të themi grup për të mos rritur detyrimin e tyre. Është tentuar një lloj balancimi, por un kam përshtypjen që do tentohet më shumë balancim në le të themi në paketën e re fiskale që mund të jetë në janar në mënyrë që bizneset mos kërkojnë me patjetër të qëndrojnë në skem super të favorshme, kur ato mund të kenë të njëjtat kushte me biznese të tjera të cilat pa dashje janë në skem jo të favorshme tatimor. Për të bërë dhe një pyetje të fundit, një analizë le të themi të përgjithshme të situatës ekonomike, referuar dhe shifrave të inflacionit publikuar së fundi nga Banka e Shqipërisë që inflacioni mbetet në nivele të ulta edhe për shkak të konsumit të ulët, ka një lloj le të themi tkurje, vjon të ketë një lloj tkurje e konsumit, ndërkohë që ekonomia duket se ka dhënë disa sinjale le të themi pozitive të paktën mbasi shifrave të publikuara në 6 mujorin e parë të këtij viti. Tani ka disa palë shifra, kuptohet, ka shifrat Bankës së Shqipërisë, ka shifrat Ministrisë Financa në lidhje me tatimet dhe doganat, ka shifrat e instatet, ka shifrat edhe testimit konsumatorve se si, apo të biznes se si ndjen. Optimiste në fakt janë shifrat e ndjesisë së biznesit, pra biznesi më së fundi ka ndjesi optimiste në lidhje me shitjet, kjo është shumë e favorshme. Ka po ashtu relativisht optimiste shifra që kanë bënë me sidomos tatimet dhe doganët, pra vërtet konsumi mund të ketë akoma një lloj frenimi, por është një frenim që në këtë rast ka një kahje rritëse. Pra ka rritje të mbledhjes sidomos të tatimit mbi vlerën e shtuar, që është tatimi kryesor. Tatimi mbi vlerën e shtuar regjistron çdo lloj shitje në Shqipëri dhe në momentin që tatimi mbi vlerën e shtuar mbledh këtë vit 20% më shumë se vjet, është një lloj konsumi i deklaruar. Pavarësisht se mund vi edhe për shkak të frenimit të evazionit, një lloj kufizimit të evazionit, por përsëri njëkohësisht reflekton edhe një rritje në këtë rast të xhiros qarkulluar dhe të deklaruar në ekonomi. Kuptohet,
6 mujor i par ka pasur edhe pritje, edhe në aspektin fiskal, po edhe në aspektin ekonomik, disi të frenuar, pra të kujdesme, shumë kujdesme. 6 mujor i dytë i ka të gjitha pritjet edhe të parashikuar i ka pak më optimiste. Në qovë se ato realizohen ashtu si qanë, më optimiste, do tjetë shumë mirë për ekonomin, do tjetë shumë mirë për bugjetin, edhe për gjithë. Ne. Të falenderoj, Olt, për këtë pisa. Faleminderit dhe juve. Isha me Olti Rrumbullakun, pedagog, ekspert ekonomie, diskutuan për raportin më të fundit të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe për projekt ligje të Ministrisë Financave që po diskutohen aktualisht në komisionet parlamentare dhe një analizë për situatën aktuale ekonomike. Në fund të kësaj bisede, shikues nderuar, unë kujtoj edhe njëherë se për të informuar në çdo moment të ditës, mund të klikoni në faqen tonë të internetit oranews.tv. Ne bashkë do të ndajemi këtu, faleminderit për vëmendjen.